Sa po do me festuan, e, ne pak zonë, ne do na thanë. Ai, ai keni shef që ka erë më tjetër 200 ja. Zor që preket më pak. Ai, që shë të do senet. Që rëbja së ta një që i dha 200 mijë euro. Qa me bo shef, 200 mijë euro si kenë si s'kenë, ai ka njerëz nuk i kanë atë 100 mijë. Në të reshe. Po shyqyr që kenë që ato pare, se si kenë të na qu poshtë, e plak. Po shafa Po familjen. vallai shef, këto dita go shtysha me 5 euro javën e. Ta peshojsh puna relativitetit. Jo, po, shyqyr se qyre, po them, shka të vinë pare kur se kish netën, më dhe. Ashtu është. A po të më dhëmë të Allah shpirti, ja nisa më djersiti, u pa 3 litra, 3 litra ujë. I dha, i dha ti, i dhash unë i dhash, fëmija të kenë 200 mijë euro. Ka të të një birë, thash. Thash ti ke po pare. A po do me vazhdu punën në ambasadë, ajo? Që po ngresish, po shka. Këtu shtë po pare, unë thash, mos nuk po do me punu ma sigurim, a mos... Po jeri po do me i kështu si ortak me mua, diçka, dëm. Shef, unë jam i lumtur me punën time që e boj tash e disa vite. Beso. Bravo be, bravo be, po më pëlqen më që që ka ruajt virtytet kjo sa mirë. A din unë veç tash, qyre, nëse do me lanë punën, ka zënë për para, mos ma ngul ditë fundit, me gjetë njerin, mos... A po merresh? Ja, ja, kom qef me punu. Puna e bën njeri njeri, parja shkon e vjen, që sot jo nesër s'jon, që s'jon, që kështu s'jon. E birë shumë mirë, për në me ti ku ke fill, veç që që po të them. Ngam se ti je i ri, ti që tash ke po pare, ti s'ke pas pare ma herët. Qyre, vinë njerëz tash të afrohen, shoqënia ta bojnë, hajde bojmë, investojmë, ndihmojmë, a diçka, a ti nuk e ki ide që ata i veç janë ardhur për me të zhvosh. Po që ti mas mirë e ki, me më dhanë mu paret, tani të japi ty ka pak a pak, sa ty. Që është pak, që është pak, më nga i di shkon sy qëtu? Të foja që është i kimonit, hec, ik, ik, pi hau, ne këtë forë, më të do para ty. Po, ja, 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 ani mirë, jo ti din, ti din, ti bësh çka dush, unë s'u s'kom qenë më të përzi, veç nesër, mas nesër, hapi syt mirë, se vjen më thue, o Xhemal, a ki veç atë 2 euro se? Jo. Xhemal, Xhemal, a ki 2 euro, se kom me shku në Suharek. Unë 2 euro ty, 2 euro unë e ty më t'i lyp, për autobus, unë s'e vyn autobusin mo, unë s'ka shka vyn me autobusin hiç mo. Pse s'ka shka vyn autobusi ty? Se jam prish me të shtëpisë, jam çuar rreth sobës. Më... Po jetu naj? Në hotel të Prishtinës si boss. Ma më e birë, ma më e birë, disa pare në harxhon aty në... Pa në gjakuzi, aty sa kushton ajo? Komplet. Po së pa, më e gjakuzi me krejt, komplet. Mentor, ti vjen te unë, vjen te Xhemoli, hona, pina, rina bashkë që të la, po merr vesh, vllaznishi. Qyre be. O, të ti me orë mund del ma shtrejt se në hotel, o shef. Ti më shtish me ti paguat dhe të dimit krye ti. Po nashta bira, nashta se ti ke bo pak para, po din, po, qyre që po të ta? Ti din, amo, ka kope një farë sekrete me birë, veç që ke fitu shtë pare të shysh, po tu me dit, ku po do mi qu atë pare, qa po do me bo me to? Qe, çka kom me bo shef, kom i bo, tri, tri gjana kom i bo gjithë qysh. E para, kom i qu këtë stafin deti në Shqipni. Pasha, ose me po dhe në dorë ciciash. Unë nuk jam ciciash. Në Shqipni kom i qu deti këtë komplet. E dyta, kom me investu në mjedra, kom me blin tokë në mjedra, kom me blu mjedra. Edhe e treta, kom me investu me një biznis suksesshëm në Kosovë, por nuk të kallzoj se ti ma vjedhësh ide. Ta morë vesh. Edhe që është diçka du më thonë, po shërop qef. E, ambasada duhet më mshel na di se edhe nesër masi se liberalizohen vizat ku mesish ti, ku mesish ti kallzon. Ti vishte në dori, po në një rrogë minimale. Se s'është larga e puna? Ja nuk o hiç larg, sipas analizave politiko globale në botë, që ajo ka sillet muhabeti. Beson. Unë me punu për ty për rrugë minimale. Po. Për me, ha? Si pasha sotin, ma për para e kopi trafën me dur të largta. Nuk është tash kallzoj. Për kabla kopna. Se po budall. Ja të sun, po ti kallzon ti mu kështu. Ti e din që nuk o reni mi hjek vizat. Këto e din, e di unë, e di ti, renet që. Po pse s'po hin ti me mu ortak? Hajde hina që të bashk, investojmë, punojmë bashk, edhe lej këto punë. Qysh me unë me një ortak me ty, po ti je dallavergji. Ti ma ngulish mu, kallzom, a je dallavergji ti? Ka, po nuk herë. Thuj po, jam dallavergji. Po nuk, shqëni, nuk, nuk jam dallavergji, në të, ma shumë kisha me qujt vetën si i, i shpurdhir. Ashtu, mu gji. Ja, ja, ti s'gjinësh hiç. Ti je ti je dallavergji edhe i rrallë bile. Bile të, dajde pak, nashta po, që që puna. Mas miri, është ti më ngu. Se ti që me që i ki, ti shkon i merr të pare investon, ja që në unë shkon, atje i, i blin do vara, e ke po do, atje patika e, me drita. Qa si investon? Ta dheta. E din ata, ata qet nëpër tepsia që bojnë kiki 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 kiki. Qa si investon? Kur me ja shit ato s'kina kur ja shet. Ti ti me me që i ki, 2019-ën, tre shtipera vjen këtu me shizerka. Qa me bo ma të shizerka? S'kina kur s'ki kur ja shet, shkon ishte podrum, shkon me bo podrum, me t'ju rrit këpurdha shizerka, do kur qa do me shit këpurdha? Jo s'ka, ngom ti mua. S'po do. Mirë, ki tek e fundit vetë kom fitu me dituri teme dhe me dijen time personale, e more vesh, pasha rrok me dash që kështu para ti e plakun jashtë komplet, i kalli se të mirat janë. Jo ti i kall, po ti i kall me atë që ki po. Ngom, a po më qosh në ambasadë shpinë? Mos më të marrësh këtë fol, qysh me të çu në ty shpinë, a? 300 euro të jap. 400. 350. Që? A s'ka ti. 350 euro. Oj, va, s'ke shtu peshë. O, në ka me bysh tafti, se, ta, se ti ma ke vjedh çokoladën teme. Hali, o e ta ku Va, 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 va. U pasha zotin s'po moj unë qysh mi O ti, o ti djalë. O ti djalë, shoha çka djanë aty, o ti, që pa të emrin për që kë, lëre dëna, që pa, Jo, lëre. është i fati, e kanin e babës. A pua e gëzoft, ko ka shpic, a pe e zafton ti qysh o ti zotni, se dojnë me hongër i vericën. Zaftoj ti është, një smundë. Po veç unë kur ti zaftoj, ti, Do finxhane qëtu? do E, finxhane. gjëri Mickey Mouse. E, lësho ato atë alterës, e, lësho, lësho, lësho se me që nguan. Ma ato, ma agjit, ma ato. A, e, zemra ima pi merr bre dil që atje shëtiti pak, hajt. Hajde një me Mickey Mouse-in, hajde. Hajde. Hajde një me Tita Nema. Hajde. Hajde. Hajt, hajt. Hajde. Deli, Du me konë këta këtu me neve, a? Me juve? Po duhet me thonë bezoj, po a e pe që dëshin me hongër i vericën këtu. Ka është të brejmë, hajt. Pa janë sigurt në emën. Ne jemi na, sigurt ajo ema është, ajo, ajo edukimin e ka kryer, ajo veç kështu gjatë sezonës punon si kamarier. Jo, atë për, për jemën mos e ki gale ti hiç. Që ma opën fijen. Ku, ku? Kështu me të veti, zotni, a, a në e shuplak bëllve kështu me ta nuk e përdorni, jo. Ja, A vetën veç që me, shto? veç, veç me të mirë. Veç me të mira, vetën që shto ti zoja. Janë gjallë shumë. Po, gjalli, gjallë është reci, ai Rashica, zoj, se këta po ta qitë kanë budën pitaktit. Hajde. As një zonë mos t'ju nise dritën ja unali. Ti si e mami jonë, ti s'mërsh me na tregu qa me bo. Apo a? Ti cila mësuse jeti? Unë jam të mësu si Hadije. A e din që ta kom po mësusën dje në kontat bërllogut tu angër letra? Ja, be, tu rajt. Jam të rrejt? E ti? Ti nalu se ty të kanë ndru në spital. E për ku, zotni? Na po dojna me shku te vllai i saj në Lozan. Po, a? Që ftesën, e ka shtëpinë e madhe, po na thirr, hajde, hajde, po de, deri në kësmet. Po, de. Po. Me fëmijë të vegjël shumë vështirë. Po, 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 garant, garant, garant të shtirë. Kështu, ë, ju dokumentat i paskin rregull, mundi me dalë te zyra tjetër, bashkë me fmit, mi bo fotografitë, ë, pagesat edhe ja u marrin shajat e gishtave, mandej na ju lajmërojmë me SMS, a ju ka aprovu ose jo viza. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe juve. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Pe harroni fëmijët ej. Ma ka shkel komen pe që ka hinë që to lule. Naloni bre, mo shuni mo. Shumë edhe TikTok. Hajde se po shkojnë ama. Bonët i kallzut naj kujt naj sen, ju vi natën në ndra, morët vesh. Dhe ata jetuan të lumtur për gjithmonë. Kështu shpirtat e mi, shkoni tash edhe mos harroni, vjen teta Ema me ju vizitu natën. A u morëm vesh? Mashallah, si drita, hajde, çu, çu. Që liria. O me Lisandër, ec tu ec. O liri. Ha? Ec me veç pak kështu. Që? Që? Ah, va, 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 je bo bas. O, nëntor. O, urime brej, hëngsh me të shnosh, ase na ke knaq. Faleminderit, ta liri ngom. Du me ju qu në deti. Mua? Jo, be ty, oj ta liri. Du me ju qu në deti krejtve. Shako me lyp veç me ty, a muj mjaltit po shkoja? Qa të thash? Po de. Po, nëntor, masi veç, jem qëtu përse deshta diçka më të thonë, më të lutë, po s'po dja qysh. Fol, fol, shli, hajt, qelu, mos ta nin. A mos e ki bre 100 euro, veç dejtë e marr rrogën edhe ti kthej. Sha po të vynë kallzom? Pa që si punë të grave me hekë naj metela, me nuk naj vetëlla, me ngjit naj thë. Po, Më dhe bëhe po. mirë, bre, nëntar? Pse mos me shko me ble libra në altera, thera? E, libra, pa kush e ka pa hajrin libra? Unë ja kum pa. Libra. Ty be, aty s'ki faj se ma kem shel gojën, ma kem shel. Po, mos, a ki a s'ki, a dhe që se i kom 100.000 punë. A di çka ta liri? Ha. Po t'i jap. Edhe pse se meritoj, jo ti. Po kërkush nuk e meritoni, se kur s'jem kon kërkush i ma nxishit kyt me derë. A, a po kuptojsh? Po t'i jap se s'ka lidhje për 100 euro, veç a më ngojsh diçka. A shkojsh i mësojsh grusht baserisë për 100 euro, na shta t'i fali krejt t'i lypi hiç. Jo, a je bre normal, jo be se s'po më vyn pare të tua sen, miro njerët pa faj. 200 a vyn. Jo, s'pa du. 500? E dole, plos që do më mshtin siklet. 600. Me cilën dorë themi më sho? Po e lule që se kam një bazen, veç një më shajl hunë të qëllum. Valla dhe unë e bashkë me ty isha gju. Po. A është i yti? Jo, jo, pas kanë harru ata një telefon. Një abezilen si telefon shpis. Po bre, ku është more? Jo, valla, na e vish pak i që kom? A, koma be. Qyre more? Qële? Po thua? Po, po, qële, qële, po thua. Ambasada Schengen Visa, urdhnoni? Alla mirëdita, që jeni ju atje poshtë? Zotni keni thirrë në sektorin e vizave, biseda juaj inçizohet për nevojat e brendshme të ambasadës. Po mirë, po thirri pej Lozane, ma kanë lyp garancionin motra me dhondrin merr keq mos m'jau çu. Që nëse e keni në emën të Nazli Shahës edhe të Besimit aftesa. O si ju thash ju se Po ken kanë tranojnë. Po, po, po zotni, sa ken këta, Naza dhe ai burri vet, po, i pam. Sa aplikun? Edhe? Ani na shti pa lidhje motra jem, po vjen marrë veç a kishe mujt bre me ja refuzu se valla s'durohen ata fëmijë. Po geti kanë gati gjygymi. Qe hajdeni kur doni në Zvicër ni pafsh fëmijën e zvicranit tu i nuk saksinë e betonit komplet me armaturën e çka dush po t'jepi. Jo, i pam, i pam që kem pak lazdrum, po s'ka gajle. O nipa i kam veç ma me lyp qi nonën s'ka, më fal shprehja a. Urimit i bashkangjitet edhe Ibra nga Banulla. Kush po fol qaty? Jo, zotni, është ky ambasadori, po munohet me mësu gjuhën shqipe. Zotni, a keni edhe naj kërkesë tjetër kështu që ju ka qillu? Po, qata politikan mujshi me ndrru se kanë fliq Kosovën haku i tyne s'po vihet atje poshtë. Po, jena, jena tu këqyrë me importu do të Kinës. E, si të hinë këtu në Kosovë të lajmërojmë, ty të parin, në stani. Kush është Lule? Ta luj ambasadorin. Lule, kush është? Alo? Unë ndërprej. Xhemal! Xhemal! Hajde, që në dili jashtë? Se be, u kall naj sen a çka? Kush me më kall? Ku më kall? Ku më më kall në atë sigurën pej pesës? S'ka shansë. Njerëz, ngomni, nëntori është tu shkep pare. Shkoni te ai, ai ju spjegon tripin, qu mu më tha ty me të zavensu. Qu, shumë a veni. Ti më më zavensu mua? Po ku din ti më më zavensu mua? Po një me, ku din ti me zavensu këto? O, besomni, hiç s'është me rëndësi, unë po ju thom, nëntori o tu shkep pare si gjoja. Na tha shkoni ju te vizat, mm. thuju një aty në le t'vinte në, në agenturë. Po, pas ka thonë me shku me... Në, e, Xhemal, që me leje po hecëm na, apo? E pikushit të bo nëntori me të kallzu ty qa me bo? Një me pikushit të bo nëntori me të kallzu ty çka me bo? E qyre, paguni ju si nëntori që una ja këtënoj, që tu ja këtej shëtën, pe ti sa pa. Ja, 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 s'pa. E, a po qohem lule na? Hajde lule veç pak. Po, po qohem, valla, po qohem, hajde. Hajde, qohem, hajde këtu. Hajde jo. Hajde, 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 hajde. Ka dalë që ma shkele komën bre. Nuk plasë. Opa. Oh, po ku ka bin? Po të po. Ej, qyre. Po. Tash. Po Xhemal. Çka? Çka kena me bo tash na? Qyre ne çka kena me bo? Na veç kena me nejt tu, me prit, nëntori tha jau çoj një SMS me direktiva. Ani jam i thirr aplikantët ajo? Jo bre, jo, pa thonë nëntori, s'po bojmë sen. E, more Xhemal. Që e shet bythën deri në qët masë, s'e kom prit. Na, po familjen. Kush e met me fol të qet bythën, t'ja peshe vetën për pak, ke të shku mu desh atë. Jon tu prit aplikantat, Xhemajl. Një me, po është dhëtën, po më presin aplikantat. Kush ke këtu shefit, ja une? Asnjoni, nëntori po get. Që, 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 pres me në bythën që aty kap, shtine telefonin rrymës një jetë zoni. Nëntor? Qetësi. Qa keni pa zotin? Qa kjo basri, apo dhamë dhomja? S'guxojnë me folë se kush foli hup 250 euro, që kjo basti. Po, a? E, me bo me pa që i ka ra grusht, që kjo liria basaris, gjyna që se kom i qëzu. Një me a? Pasha ro. Fol nëntor, qa na thirre? Kështu, kom vendos me bo një test social për krejtve. Do me thonë, ai ose ajo që e qon testin deri në fund lojën, bëhet i pasur mrena një dite. Do me thonë, 50.000 euro është çmimi kryesor për fituesin ose fituesen. Në ndërkohë ka edhe bonuse dhe shpërblime tjera, po krejt kjo varet nga gjendja ime personale, nga bamirësia dhe nga xhymertësia ime. A u kuptum? Ibrahim, Ibrahim, ti e marrësh atë basri, dalish në shesh ose në rrugë ose diku, e marrësh telefonin dhez, edhe unë i çoj direktivat me SMS. A u kry? Po. A u kry? Ani po. Kush nuk don, që s'don me lujt, a nuk don me çu lojën deri në fund, veç e çon një SMS me tekstin hashtag unë jam dështak, edhe largohen nga loja, vazhdojnë tjerët, bëhen milionera. A u kry? Ani be, ani, të ka Qashtu. dita tash jam me bo. Qashtu. Haj. Lule, ti, ti personalisht ki me zavensu Nëntor Elshanin, do me thonë, zona juaj operative është korridori. Shkojsh atje, mirresh me aplikanta, që kash. A u kry? A, po, s'po di... Lule, je diskualifikuar nga loja menjëherë. A, jo, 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 veç pak, veç pak. Me pranu, bre? Bëhet ma interesant loja krejt? Që ma interesant Ha? 50.000 euro. Po, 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 pranoj. Natyrisht, A bën? natyrisht që po e Lule, natyrisht, nuk jeti budall me hup tonë ato pare, Jo, a, a kuptum? Garderobi ki teshat e nëntorit, shko merri, më të patjen detyrë. Shia. Ec me njëherë. Hajde, Çoj ciao. me SMS, çka ki me bo. Okej. Qa ashtu? Ani pra shef, po heci edhe une. Shef më Hajde. tha. Ha? Ka, ka shef më tha. Po i veç pak. Po i veç pak. Po i veç pak. Merri qëto veç të më ki thonë shef. Qoj. U kry shef, o shef, ja. Që edhe 102 herë unë the. Ta unë ta zemër shef. Qa ashtu, qa ashtu. Ngo veç pak. Prit, a bon të thonë mo diçka. Qëto 50 euro më kanë metë në dorë. Po. A bon për qëto 50 euro më thonë Ibrahim Pacovi, për shembull. Ja, ja nuk bën. S'bon? 100 daç. Ja, shumë jo 100 që qëto më kanë metë. Hajde 50, 50, s'ki qa me bo, hajde nëntor. Që, urdhno Ibrahim Pacovi. Qa bonë nëntor, qysh je, haj je mirë. haj je Mirë jam lodhë. Ibrahim Pacovi, ju si jeni, a jeni Mirë, mirë? mirë, A u mirë. lodhët? Ka pak qështu. Unë me Basrin po ta më shkua. po. Hajde Basrin. Hajde. Nëntor, mos, nëntor, se do më jash u krejt nëntor. Fole, je i diskualifikuar. Ki fol? Se sa për mu s'kisha fol deri në ditë vorrit, që ti? Jashtë po të pres, Basrin. Pritëm, ç'ti po jo, fol. Ti, të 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 të. Ku je tu shku? Ku po shkojsh? Po jo, kam marrë Idrizin. Shkoj. Ej, le aty Idrizin, ai ka punë të veta, morë vesh. Mo për nëntor të shumë qyr. Apo do me të qitë pi lojës komplet? Jo. Ani shko me, me Ibrahimin, ec. Le aty Idrizin me njerë. Qa ashtu? Hajde, se qëta. Ditën e mirë dhe suksese. O, nëntor, po. Ty mëre ko ka dasht mu të bo mati shef. Ej, më qele ka peqkën. Gojën, ata ata të gojë si si qizme ushtrisë Jugoslave, a morë vesh? A di çka? Prit njerë. Knoma traviatën e Verdit qëtu komplet fillim e fund. Ka? Ty pes ta di qatë kongë. Je diskualifikuar nga loja me njerë. O, ma, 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 bre dhe një shansë, hajde i kongë tjetër. Knoma simfoninë e 5 Beethovenit. Tul Simfonia te bunarit Tul Simfonia te bunari O tani vjen Beethovenin e E ka marrë malli Beethovenin E ka marrë malli Ec, ec. Ec dilesh me njerë, me njerë. Ti çoj direktivat me SMS. Zonjusha, mundesh me hi mrena? Aplikanti i radhës? A bën m'u afru pak? Më fal. Mirëdita zonjush, për, për ku po aplikoni? Për Sloveni. Ha, po shumë, ja mund t'i shoh dokumentat? E, faleminderit. Ah. A, a po bleni, a po gatuni, a? Na? Digimon, çka je tu bo aty me telefon, a? Po të xhiroj. S'po ki naj punë ma të mençme, a? Ti punën tënde, unë e temën. Çdo gjë është në rregull, zonjush, në rregull është. A, e, domethonë, zonjush ju jeni e liruar prej pagesës, sepse ambasada e ka përvjetorin, edhe ju nuk keni nevojë me pagu. Faleminderit shumë. Ah, ju lutem. Po, oh, oh, nëntor na lokatel. Oh, pare e shkret. Hajde, hajde, daftë, Kë ka shkru mu bo hore? Viç të viç të kopë, të pak, më të anë. Viç, viç të prit. Perfekt. Super, fal do super. Po çfarë super be basre mos bëj gore. Hajde s'po do kush keq. Me det po çu s'po do na keq be basre. Qyr. Perfekt. Qyr. Nëntori. Po ty jo? Po. Ty nëntori. Po thot tash me qëto tesha me bo saltën. Ty mu po më thot, xhiro i bën të bo saltën edhe dërgoma mesazhin. Video. Ma be? Po vallai. Ja me se si pshurrin ta se bëj hiç. Ja me se se bëj. Ani veç pak ti shkruaj që s'po don me bo, t'ja çoj një SMS s'pe bon. Po ka dal, ka dal, Basri, ka dal! Ka dal njerë, ka dal se 50.000 euro be. E, që to po thomë, thomë. Po moj, qëtu të bëj, ha, xhirom. A me xhiru? Hojde, prit, prit. A, be nëntor, be. O, nëntor, nëntor, po. Hojde. Ku je? O, që Që Basri? Hajt. Hojt. Hajt. A je gati? Hojt. Hajt. Hojt po e bon, ej. U e bona, po si më ka di ku jam o Basri. O, prit se pas në këthy këthe ka vetja, kuku. Po kështu në ashtë do, jo mërë këthe. Be Basri. Edhe njëherë, po ashtu di se kom harru, kom këthy bo. Ha, be Basri. Hojt, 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 qu. Ju s'ishit normal bre, kom ju pa dit. Na fal. Na fal. Jo, s'ka faj zoja, qysh more më shtyve? Kush? Une? Jo, jo pasha zotin merr me tesh se prej sabahit diçka nuk jo mirë. Veç mu mu dok që më shtyve. Jo, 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 veç tu ka dok, veç tu ka dok, besom. Vazhdo në ambasadë? E, more nëntor që të ka ardhë dita dhe ty. Ha, urdhno? Kurgjo, hajde, hajde se ma mot ty be në boft. Hajde, afro. Na fal, a? Që i të bo? Kurgjo, veç më çel sytë. Qër, qër. O, po mirë ja pas ke bu. Që kjo o parja ta qënë edhe ujnë përpjetë. O ti, nëntor me tetën, të këtë pare ki s'pe ndra telefonin e thym? Mirë e ki. Që ku i ki, shko blema një telefon të ri. Ani. Veç diçka, para se ma shku mi blej një telefon të ri, e kom një detyrë ekstra të momentit, një të shpejt që du për ty. Apet a? Po, apet. Që të shpejt, no, që, veç pak. Që ku e ki çekiçin, Po. kap qi në dhe Idrizin me njerë. Idrizin, a? Po, po, me njerë. Ma nëntor me tetën, as t'ka met pikë rahmetin trupa, po qatë ka faj Idrizi, ma? Që të leri veç që më shonë, kap e bon copa copa si me thyarra kur gjë hiq. Ma, ma, ma nëntor se na, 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 na tranohet basria, ma mos ja bo gjithë këtë zezë. A pe bojsh ti që zoja e thiri lulën me njerë. Lulën? Po, me njerë. Që çekiçin? Ja, unë po dorëzona, po ti të kje pes? Po të kisha di që je që si muti me vakt kisha shkel, si morën kisha shkel. Do të leri që kodera suksese ditën e mirë eliminohesh. Po në madhe. Allah, Allah. Qa i të bojë, Lule, po hala je tu e majtë frymën, a? Po lësho, more, se ky kali ish veç krejt. Hajde Basri, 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 hajde se bënëm pare. Po i bëjmë, ku më të qojsh? Veç pak. Nuk të kallzoj Basri, nuk muj me të kallzu. Kallzom se s'foli kurrë. Ja, ja, nuk muj me të kallzu Basri. Nuk e bën ti. Kallzom se e boj po të premtoj. E bën. E boj po të premtoj. Qy rima qysh. E zot sa si. Po e boj, po e boj, s'o problem. Për pare. Ngo Basri pra. Çka me bo? Hajde Basri, veç kimi ka përcy qëta tela me dalë anej me hec një 15 sekonda, unë me xhiru që ka. Qëta tela me ka përcy, po ti këto, to, to, ti fluturoj unë. A di Suharek është një mur, thojnë muri më i madh në botë është aty, kom hin, ma për shtëpisë teme, shka po të kallzoj ty si konkurs Suharek ti. Fol kallzom, çka ka më ena, çka ka me bo? O nuk muj me të kallzu Basri se nuk hin. Hin më hin për parë, 50.000 euro, hajvo, 50.000 euro Basri. Kallzom se e boj, ka ka, kallzom. Gusa. Gusa, ku ku gusa, ku gusa. Po, po më pjesë, po mos me ti me gusa me keti. O Basri ka dal, ka dal, ka dal, o Basri ka dal. Nuk muj e kom fobi, nuk muj gusa, mos mi përmen, mos mi përmen. O Basri po nuk thash unë nëntori tha çfarë po më gjuash mu. Më pjell somos edhe ti, edhe nëntori, edhe stafi krejt, s'o nevojë. O Basri be ka dal, o ti Basri 50000 euro janë. Ideja ku ja ku kjo? E nëntorit o. Nëntori tash i kallzojnë atij magarit nip nip, po i kallzojnë atij s'më gjuash ti mua, ja kush jam unë. Nëntori hamamit. O Basri bre, o Basri 50000 euro shku në o Basri 50000 euro, ka dal Basri. Ti çi gusa ti çi. Mos shaj be gusa. Kështu, tash nëse don me të aprovu vizën, duhesh me pi 5 shishe fruti për 20 sekonda e. Më fal, ku marrë me apliku për vizë? A s'keni lujt me kërkëna? Po, po shoki, nëse, nëse ma rrëzon dorën të jap 20 euro. Qëre, zotni, s'kum marrë me lujt testista në këtë. Kum marrë me apliku për vizë, kam nevojë me shku jashtë në. Po, po të more vesh një. Dhe mos e pjaftë që i në në i ku që bënë një. Po nëntor o bir, Pa fitu more mose na shkoj ftyra? Pa ma e vllatë se kjo ftyra? Ha? Qysh? Veç edhe një detyrë e keni përfundimisht. Do me thonë, detyra përfundimtare është kjo si vijon. Ju krejt komplet kini me dalë n'dilli, kini mi vesh ka tri bunda të trash, kini me duru nxehtin deri kur perëndon dilli. Guhën kini me qit jashtë, kush e shtin guhën mrena, diskualifikohet. A u kry? Që kjo. Digimoni i kafiqit, kjo Ema, Karabishti, ish gruaja e Xhemajlit, ka me na inqizu live juve ka me ju inqizu, edhe transmetimi shkon live në Gjirafa Video. A u kry? Qashtu. Kush o? E, e, Toli, Xhemajli këtu, a pe, a pe qel derën lesh me dalë, ha? Ende nuk ka përfunduar loja. Të lutem, shko përfundoje lojën. Po qele, qele be, qele Toli zemra, qele që më të kallzu diçka me kesh. Nga timbri i zërit tuaj ndjej tërbim. O, nëntor, a pe qel derën? O e dhija kuqe, ti moti je diskualifiku pi lojës. Qift dhija, no. A pe qel që derën, nëntor? O, kur, hiç nuk e qeli tak. Ka dole, ka dole, ka dole, qetësone, Toli. Hajde be, hajde bre zemër, qele derën folim si njerëz si tu ka dole. O, ti veç njerëz si e, o, gjojo, ik. Po, po, muti, po, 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 muti, si ka më hunë, po me shky nëntor, ti po jo. Kua? Te Toli, ti, lë çka jem, që sa e ki me ro, s'ki je ku shkon, veç bune, dule, për pa ta pa qijat non, kur nuk e ka. Për pa ta pa. Qijat non, vëllë nëntor. Ha, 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 ha. Qele derën se këtë rap kam e ti qio, mo, qele derën! Po demigroni një veshë majmunit. Haxhi Basri, kallzoju. O, Haxhi Basri, o i pari që kam e ti qiro, po po thonë, qele derën nëntor. Ta du majmunin. Unë ta du në afin, pra thonë, po kam qele derën. Ta thej Idrizin. O, ku ku Idrizi, veç pak. Nëntor, hajde, hajde pëzo prekje, veç. Ej, veç pak, do me thonë, zyrtarisht po tërhiqeni nga gara, apo jo? O, o bacç, qile bre derën, bacç një herë. Ngani, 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 qëre qysh? S'keni nevojë me u ngut, s'keni nevojë me ngut që unë e luti, nëntor. Prit veç pak, veç pak. Prit mirë po t'luti e Vlad, qile derën. Veç një sekund, ka dal. Pritni veç pak, që? Shef, që ku i ki qato 100 euro që të soj zagart? Kapi këto pare, kapi. Ej, o nëntor, pse ma ke qit videon në Instagram o bir? Për qef. Për qef? Shama ta qeti tjere të të tjere të tjere Shama të të Ja, jebra! Hyre me sane! Ka dalë qatë sëno, ka dalë qatë sëno, po nuk pe the derën e bra. Nuk pe the derën. Ja pe the. Ja bra, nuk pe the. Që? Nuk keni nevojë me u gut me dhonë zor, që të ky s'ka qare pa dole, po ketë me të butë, me të mirë. Qele në të derës, apo ta qia, atë në më... Qele! Që shka? S'ka ku shkën, s'ka ku e që në vetë, na shkën, na pushojmë pak që atje. Hajde. A jeni alo aty? Që e me gojnë? Ngom, kush po shkon ma blen një stobi Philips Magnus e jo mund? Cof që aty qenë? Pasi ja po shkosh ti ta blen një kadet kuq 00. O, ku ku a ka me dikush në gaz lotsjellës t'ja gjuj që të ta plasi? O pastaj, a po shkosh me deri në market me ble diçka omël pa shërupt. Nëntor, hajde birë se bleva sendviqa. A jo und? E, veç po, veç po, shujt tu, shujt tu. Tash është rast ideal me ja helmu sendviqin e me ja shti në prong. Po. Po ti nëntor e Vlad. Hajde Vlad, dil jashtë se ta kena fol, po të premtoj. Dil tash. Po. Aha, se kesh lule une. Qetëso, zemra, jem ti mos u bën me vazhdu. Shule ti, ti, ti bile shuj, ti shuj. A di shka, e keni fituar gjithë bastin, të gjithë i keni nga 10.000 euro, ketë keni fituar, ishte lojë me dinjitet, shkoni tash te shtëpia pushoni, hajt. O, nëntor, o me pa një qëta kum zatit, gërklanin, me thoj ma shumë vetit si dua je kanina jo. Aj bërë se të kalon. Xhemal, Xhemal, nona jote u bë kajl. Mos shoj more me nonë, more mos shoj more nonë, more nona më ka dek dek që tonë. Apo, më fal. Më fal pa shkop se ishte përgjigje ime jo e saktë, më fal. E, kërkoj falje publikisht, ky nuk është niveli im intelektual. Më fal. Nuk me mora të falje me ta shti në gojë, me grusht, me ta shkyfsha gojën. Do me thonë, s'po doni me lujt, mo e keni kry lojën, përfundimisht, a? A di shka? E dyfishoj çmimin e boj 100.000 euro. Do me thonë, loja e re është kjo. Kini me dalë që atje mu rreshu plaka dhe kur të bjetë pakt. Qa që rrinë kom, i merr 100.000 euro edhe shkon te shtëpia. Menoni mirë, është bast i mirë, menoni mirë pare 100.000 euro. Ah, për pata pa. Jo, se po. Skora ti. Çele te se pa. Çele. Çele sa ta çia ton. Ma çyrin ere. Pa të jetë po ti me mor. Te be te ba. Te be. Qetësi se po du me flajt e kërsira.